Igen. Én biztos nincs memorom, hogy mondjál. Një zhur me let, më zhur nga gjur. O, nëndjë, ku je mërë nëndjë? Ku që ti thonë mëj? O, që ti në shok je me, ku je mërë nëndjë. Ku je bre? Ku je mëj? Malu së, s'ta pranova borzit be se kesh me një cikë. Ata ka një, s'ta do për t'mode, aj. Po kur hinën loj ti, une sa kesh t'u dal me taj me t'thirë. Ka jema të në qëtë. A dhemi. E, ku e ki rrit nivellin mëre haver. A vini mëre me trejtin të une se kam big match a ju, a. Spija. Kam e arru me t'i gjojt 5 lullë. O, valen, sen, ti qa punë. A i ki bëllë 5 lullë e pimi? Po, i... O, kesh të thonë, i mjëdhe që të nga bërë, po po thonë... Bimi të varri. Wow, pse e ki bo plan me deka? Ju, po se di jetë, se po thuj njerëzit sot djene se si. Diliona e ki prej meja, kis me... Një avion e kipi... Sa pustin, nu, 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 se... Një avion e kipi mu më shtu, para 400 vete. Jo, po, familje më zumë gështane, ka shumë të për një vete në më cju, në... Ajo është një fërt, mërë për haqë, në shku shumë. O, kur ma bëjke, a kime shku një qinë kërë, oj, thëjshë a vetë me viti. Thëjshë asë të dhe të kësë ka më shku për haqë. Ja, vetë një qinë ka shku në letë. O, së fërtë, mërë. Një ekstresh, një boks, një qinë ka më rinë. Ja, pa buksa. Unë e këmë të pa buksa. Po, një ekstresh që dy lona, që një qinë ka? Ua me matematikë si ki punë të kurqishti, si me dashni. Kërës më ka rëgë, asë matematikën, asë dashni. Që ata të këmë shohë që valoj, virani dhe në rëgë. Që ata që jam budalisë, si më këshu që. Valoj, se... Go, adim se të këmë shohë që, jem budalisë. Që me kone mesh, mes dënë, ku është, pashore pëse thujnë, ju më rësëri me kitë njerit meshëm se bona budalë. Jo, adim se sërinë me njerëzit mesh mi këtë. Se me njerëzit mesmi me nejtë është problem se ajtë nëzë. Ti kur dëshmi a bunaj budalë lëk, ajtë nëzë ti ditë rellinë. A me budalë rrinë ketë të dojnë, ajtë se ki budalë, kërë kështë ta merë për të mollë, për ti. Jo, se i mesmi se dinë asë budalakinat e të va. Po, qa? Se aj i mesmi, o më suku... Qa budalë, hani rëmujës. Aj i mesmi, hajde mos e mentë mi qite. Daj me dorë. Ndallohet për iri e doni që nga mytë e iri, atë i ka dikosh. Ani thuni majsorës në qese parfum vesh 3 herë mjafton, mës qese ka 7 herë se këtu për një herë. Si jam njeri që qesë shumë parfum, pish edhe tonë. Por të kam një ide që e ki mush një bure me parfum e këcen ati. Shkolla pa vërë ati. Ja, juve. Ka një arë harëj edhe parfum e qitë. Se qes deja. Për e kam me kështë ati me kësi sako me kësi sen. Më balloj që me halum kë jam edhe me sako. Allo pa më fajnë, dao e dika. Nisër kam e vish atua. Kompletet e ditë lindjes që ju këm posë vesh, që atë të kam e vesh. Oj, ty pe jam konë, ma lishev këm ongër një drejkë këm ongër. Para më në, unë farë budolle, me saba këm përësit më karëna. Një drejkë, s'ma qita i malësore. O, pasha rap të ale, nuk përmëj me dole anina se... Kësi... E më konë trapi jashtë. Qishë ti përdo me orën kumanove, mu me më qitë drejtë, mi disë kumanove, ti. Une malësure nuve, unë jam bësë, a i pëse kam pollë, unë jam bësë. Qishë a përdo, me bon, me të rogë, bëks pi sakos të heki. Për me a. Për i me po, ma ka nalë doktori gjatë nëse ku pësili leshtë nuk delë mu. E që të përdo,
Kuma nufti për vjetë misafir? Si njërës, halo egziston dhuna ndaj femrën. E, amë më kësi lafe se son të shka për më folin për më qelën TikTok-a. Ajde, ajde, kutë, kutë, kutë. Nas, loj hidrauliki. Paskaro foma. Mua? O kingi zeki ku jeve zemër. Pa da te me anë këma nuk. Po të këtë një zemër, po zemër. Po që ashtë, pëse s'po thoni jo zemër, po po thoni zemër? Se na që ashtë të shkruhet zemëra. Po edhe na që ashtë të e thoi, po. Jo, e thoni me zemër. Si që kërë me dosh një jo. Për dialekt veç. Hej, si me dosh me tërë. Ma, am mira. Si shkallove në Malishev? Se ti një se shakron që ti mas dimlejnë. Unë me më ka kalu dëmdaj që më falë. Njerës, të rësë në kejtë se malë saurja. Mama, kër i gjëmë se jam goti në të ditët. A pi alkohol ti? Ju, e kam lanë, se një zishtë. Që i qërë që s'pi alkohol ti? Ja, e kam lanë, me lasë e kom pijs. E kom pijs. Pi mërzia. Po. Pi vuajkjeve në dashëri. Ebe Maltore, a je single as ki frajer? Shake e të thonë për pa shkuronë. Këne e me rëshet guja mua. Më si loj shpesh dhomë se tani bon të rëshqicmi. Të rëshet guja mua. Po, dhe mire ki. U mi gnaj dhamë tani. O, zëti ma. A, në duhtem. Më shka me në 12 natës të lip 9. Ki kinezi dreqin. Mama, më se ne. Po, dhe të herë të ndë e kanë nërë lojvi. Një herë që u bon në në rusë. Njëherë mu shumë telefoni, tani desa u këfjela. Ej, që që kishin arrestu ato, arëgjëj se palide përbojnë marë. Mirë, dhe kanë bojnë jo arrest, ata duhet në falak me shti. Këtu unë e kisha këthi ligjin e lek, kanunin e lek duga gjinit këtu. Jo me polici, jo, me burra për para shenë ka. Ku e mërra vesh, adi në zdi kush ma që një video. Të merë, të merë. Zutin arrojta. E ka pa kryto në thosh me vet me vejti që atë ndodha. E se kështu t'ka dhu, a që puna dorë kës? Asha zori. Nuk po du me shti vejte në si biseda se përri me pënina shumë kës. A përme në kom qef me folë për kërtana, me dhjo me folë i vesh për e. E, dhe folëm për na njën i tjitëri se ku me dorë ka?